că merg în iazit pe el, hai! Hai, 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 Haide, Nicne, hai! Haide, Haide, Nicne! Balone, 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 Nu știu dacă ar fi provocat, nu uite mai mult. Hai, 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 se ka është unë nuk e di, po mbron, nuk e arrestuar fare. Ata ta gjejnë se ku është, e ta arrestojnë. Bësh denoncim? Po, po. Emrin bjemi na ti, po është ajo ma sigara. E kishit parë? E kishit parë. E njohim gjithë e kina parë me sy. Tu, për jashtë. Jo, e një kisim. Jo, e një kisim. Jo, e një parë dhe policia e mbrojti. Në lanë me... Personat e gjumohen, a i fajt erdi të policia. Policia e mbrojti, asë prangosi, jo. Nuk e ka prangosi, asë i gjohen. Çfarë moshe kishte si? 30 vjeç. 30 vjeç. 30 vjeç. Sa? 30. Sa i goditur? 1 2 3 4 herë. Ai kemi armë shpinë i kërë. Po ti ka folën e nebe. Çao, çao. Drejt